Janë bizneset që në fokusin e investimeve të tyre kanë vendosur investime të cilat arrisin dhe fuqizojnë sigurinë shqimore, duke krijuar siguri të konsumatorëve, tha në takim ministri i Bujqësisë Anila Denaj, ku nënvizoi se sot Shqipëria është e pranishme në 83 tregje elitare ndërkombëtare. Një falënderim dhe një nxitje për gjithë përfaqësuesit e biznesit, të cilët jo sot, po ka kohë që në fokusin e investimeve tyre kanë vendosur investime të cilat rrisin dhe fuqizojnë sigurinë ushqimore. Sepse vetëm kështu krijojmë siguri te konsumatorët, por mbi të gjitha kemi kuptuar që rrisin vlerë. Kreu i Bujqësisë Shqiptare theksoi se siguria ushqimore nuk është vetëm një shërbim, por është kthyer në një mision ku çdo investim, kontribut nga ekspertët dhe çdo shpenzim buxhetor në përmirësimin e infrastrukturës, rritjen e njohurive, investimin në teknologji dhe inovacion ndikojnë drejt për drejt në garancinë për produktet cilësore dhe në rritjen e vlerës për produktet shqiptare. Të qenëri të vendishëm mbi potencialin e sektorit tonë bujqësor nuk na bën të shikojmë problematikat që kemi në sy. Kemi menduar si të ndihmojmë më tej rritjen e ekonomisë së shkallës, por dhe si të nxisim më tej investimet aktuale, për të cilat bujqësit blegtorët tan kanë nevojë për të zgjeruar disa nga apo lehtësuar disa nga procedurat, të cilat në vite nuk kishin këtë dimension që kemi sot në dijen. Qeveria shqiptare ka marrë këtë javë disa vendime shumë të rëndësishme që ndihmojnë strukturat aktuale aty ku zhvillohet aktiviteti bujqësor dhe blegtoral. Duke folur për projektin Safjal, Denaj tha se kemi marrë vendimin që të gjithë vitin tjetër ta orientojmë drejt një buxheti që synon përmirësimin e infrastrukturës të autoritetit kombëtar të ushqimit dhe të çojmë përpara agjendën për reformatimin e inspektoriateve në Shqipëri dhe modernizimin e tyre. Komentet e ministres janë bërë në veprimtarinë Kultivojmë të Artmen, një veprimtarinë bashkëpunim me Institutin e Tregtisë me Jashtë dhe Ambasadën Italiane në Tiranë.